shkruan Ilir Metaj, të rrinë në zyrë si burr si ndëjtesa Sali Berisha në 21 janar. Kështu thotë Edi Paloka për protestën që kanë lajmëruar në 12 nëntor dhe ka fjalën për kryeministrin Rama. Gjithmonë kanë pyetur veten pse ju desh 21 janar i Saliut, se në asnjë përllogaritje sado diabolike nuk më rezultonte nevojshme tragjedia që ndodhi. Me sa duket paska qen kjo, paska dashur të testoj burrërinë në mish të gjallë, 4 herë rresht brenda pak minutash. Ditën për diell në shesh të hapur, madje në sheshin më të hapur në Shqipëri, në bulevard. Pra, ata të katërt i nisën busplasur në botën e përtejme, që Saliu të merrte kënaqësinë të ndjerit burr. Saliu pra që ka burr, ka të paktën 4 arkivoltë dëshmitar. Zhgënjeu zoti Paloka, Edi Rama nuk është burr si Saliu, është frikacak si gjithë kryeministrat e tjerë europian. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.